lindje në kanalin tim. Unë jam Rea për të gjithë ju që nuk më njini dhe keni për herë të parë që keni klikuar videot e mia, ju ftoj të bëni subscribe sepse nuk të zhgënjeheni. Si që keni lexuar dhe nga titulli, kjo është një vlog i shëndetshëm. Do mundohem që për 24 orë të ushqehem shëndetshëm, të bëj ushtrime, tani për ikin e palestrës është ora 8:30 dhe jam zgjuar herët të bëra gati. Dhe gjithashtu, në orën 12, kam rënë një takim diku, por do e merrni vesh pas palestrës. Kam bërë çantën time gati, po len, e shikoj shpesh që çanta përdoret edhe për palestrë ose pilates nga vajzat që unë ndjek. E thash, po e marr dhe unë, është shumë e madhe, është praktike, edhe të shkojmë në palestrë. Është hera ime e dytë dhe sot do merrem me pjesën poshtë. Herë, ditën e parë morëm me pjesën e krahëve, të muskujve lartë, kurse sot do merrem me pjesën e këmbëve. Edhe shpresoj që mos të lodhen sepse po më dhomi shumë këto duart këtu, po nisen. Në qoftë se na dhom, do të thonë që jemi drejt rrugës së mirë. Dhe i kam bërë mirë ushtrime, sepse dhe instruktori më ka ndajtur mbi kohë, kam ka thënë jo ashtu kështu, e kam pak të vështirë sa të mësoj tani, sepse unë nuk e se jam ushtruar në palestër më shumë se një muaj, edhe këtë herë do mundohem që ta marr me më shumë seriozitet. Edhe pse jo, t'ju inspiroj dhe juve, sepse duhet që të lëvizim edhe të merrem me sa më shumë aktivitet. Këtë gjë unë ja them në rrethë parë vetes time. Pastaj në qoftë se ju motivoj, jam shumë e lumtur që po ju motivoj dhe frymëzoj për diçka të mirë. Çohemi tani, mos na ikë ora. Një çantë palestre është kështu. Si që patë edhe në video, ka pa më trile në gjunë. Seriosisht, një orë 20 minuta në palestër. Vera dhe shkallës tani në fund, po s'mund të bëja më shumë se 5 minuta. Po të pak të jemi në rrugën e duhur. Si dhe sa që ti që me është e kunis në një aktivitet shumë, të duke cikur i ke këmbët më të dopta, cikur i ke me muskull. Ndodhë vetë mua për dhe juve i ndodhë. Si kur o dopë sove, nuk jam peshuar sot, as mati as gjë, sepse një thashe të thimë të qka që ka nësi jam për uj në djerës, që nuk bëhem kur, dhe jam shumë krenare për vetë në time për të djerës këtu. Por në orën 12 kam në takim, sepse do marë një djetë, ka stilë për vetën time për të rëmë peshë. Dhe e kam takimin në 12 e këpërina për të marrë tjetër. Kushton të 60.000 lek vetëm për një muaj. Do me thënë 2 dieta, se ishën të ndara nga 2 dieta për 2 javë dhe normale dhe 2 javë të tjera. Do me thënë 2 dieta brenda një muaj. Edhe
Nu do e nis pas nese, sepse nese kam dit lindje, do ha mirë mirë, do dam në gocë, dhe me dashu ma push barë më plot. Edhe pasaj do nise me këtë dietën. Tani, do thoni, rea shumë një mirje me peshëm, se do të dopsosh. Këtë gjera me ndoj se jam personale dhe nuk kam fare nevoj që të diskutohen. Unë nuk ndihe mirë me trupin tim, plus gjithmonë një trup elegant është edhe më mirë, më i shëndetshëm, sepse dieta që do marrë nuk është një dietë që mos ha bukë, është ndarë në tre vakte, do ha shëndetshëm, do ha gjërat e sezonit, edhe do t'ju them më shumë kur ta marrë. Unë ndihem, nuk jam ajo që kam qenë përpara, ndihem lodhem shpejt, do të pakëm kam njësë rrethë palestrën, në bëjmë dhe këtë dietën e shëndetshme. Shpresoj që t'ju motivoj dhe t'ju frymëzoj dhe juve, dhe mundohem që receta t'ju tregoj, por normale dietën, po ju them para që nuk kam se si ju tregoj këtu në YouTube, sepse normale që unë po e ble, edhe dikush e shet këtë gjë, nuk është falas. Plus është personalizuar për mua në bazë të peshës time, në kalorive që më duhet të ha dhe të konsumoj brënda një dite. Tani po i të ndrojnë shpite shpite se bajtë ora 10 e ca që të lahe njëherë dhe të ikim të njësim e për në blok sa ty e kam zyrën. Bëhem gati, vesha për në donat të barda, baza është kjo dhe bluzja që mora të këmango, ka në tjerje që shikoni sa po kërqeni. Tani, po mendoj që të vendos me këtë si gjaket që e ka marrë kohët e fundit. Mendoj se shkom bukur duke të këshu dhe me qanë, por më pëlqen dhe një kombinim tjetër me gjaket të bardë. Vesh dhe atë, jo nuk jeni këtu live që të më thoni, por një përra të regoj. Alternativën, mendoj se të shkoj me këtë flokët, i kam skandal, u lava dije. Ja, kështu më bukur besaj, si e duke t'jure. Edhe, po, kështu e më bukur dhe më fleskët, që ishte gëgjava. Të gjinset janë nga Zara, këna tjeri është në mango, dhe kjo bluzë, kjo gjaketa kështë shumë e bukur, franceze, është nga i hoas. Qanë të vogël, kam këto dy opcionet. Që ose vendosë këtë, mund vendosë edhe ripin nga në ngjyrës kafe. Po mendoj, po, kjo është kam shumë. Po vendosë këtë. Të qantën. Gjithmonë duhet një qanë të vogël e zezë. Okej, duke të shumë bukur kështu. Nga këmbët do vesh samba, të regulloj dhe pak flokët, do bëjmë pak make-up, do bëjmë edhe lava prap fityrën të një qerda, do bëjmë prap skincare-i, edhe të ikim të dali me vrap, që në qëse vete para orës 12 të hanë dhe më gjesë poshtë lokali. Mirë do ishte. Do më në bëmë rëmuj vetëm për një minutë. Mund t'i mbaja ta flok ashtu, përënda i bëra pak me Dyson, shkoni sa bukur që dollën. Përvejt gjaketan dhe dalim brap e brap që mos të vonohemi. Okej, tani jemi gati. A, ka lezet me flok shumë? Jo me, nuk që i kisha si lesh. Ja, bukur e bukur. Dalim tani, edhe marim dietën. I'm never going back to your face. It's only gonna go.
Erdëm në shtëpi dhe do t'ju tregoj gjërat që vlefa. Lova. Rrugëve, ta një ora është, të ta shokë e marën. Ora është 2. Ora është 2:10. Të pakta një vizuar herët, kemi bërë pa lester, shkëmë mora djetën që... Se të vija në shtëpin, dalova pak tek kasapi, mora 2000 lek një shtëgri, u asë të gjëre gjithmonë që ta merëni tek kasapi, se të ka shumë herë më të mirë mishin, edhe ushimi del me i shisha. Mora edhe 1000 lek, ishte kilja me 2500 speca, për mbushje, do bëjta me speca sot, se më ka marrë mali gëtë, kam shumë ka pa e bërë. Edhe, erdi ditat, pak të mbara dietës, të hak të gjërat që, po, kështë shëndetshme, po, që nuk do të nuk mund t'i hato, në pastaj, sepse do t'i kemi të reduktuar, do t'i kemi si pas dietës. Pari dhe ju tregoj për dietën, e kam këtu tek xhepi. Dieta, kjo s'është dieta ime, kjo është pesha, ime matjet çdo gjë që bëm sot. Jetën mua nuk ma ka ndërguar akoma, mund të ma dërgojnë sot bazite ose nesër. Të doja shumë që ta ma dërgojnë sot që të bëja këtë pazarin edhe me si po presi, pse rrugët ta njësë. A sot as nesës, pse nesër kam diklinje, do ha mirë e mirë. Dhe bëra matjet dhe kam një lajmë të mirë. Unë herën e fundit që jam peshuar, kam qenë 64 e 400 gram, po normal e bashkë me roba 64 kg. Kurse sot, që u peshova, jam 63.3. Dhe me thënë, 63 se këto gjinset më më peshen, që mos të them 1 kg këto, që kisha veshur, po nejse, 63 kg. Jam shumë, shumë happy dhe lumtur për këtë gjë. Në qovë se unë nuk do bëja nesër 25 vjeqë edhe do masja këto masën dhe trupit e gjitha këto gjërat e tjera, do më vlerësohej mosha me trupin tim 36 vjeqë. Dhe nuk është, do bëse nuk është raporti se sa kile jam edhe del kjo mosh, por është edhe raporti se sa ka muskuj, sa kam dhjam, edhe unë kisha shumë, shumë pak muskuj. Isha midis, ja, ku e kemi, muskullin që duhet që të jetë, duhet, prita një ta shpegoj unë, duhet të jetë nga 38 deri në 46 duhet të jetë muskul kile, kurse unë kam 39.9 kg i kam muskul në trup, që kështu për 2 unë vete tek vete 9, s'kam se ju a shpjegoj, a shpjegoj shumë mirë dietologi, po unë nuk e se, po thjesht po i vatë tregoj. Ok, e thash shumë mirë, besë se keni kuptuar, në qëse nuk e keni kuptuar, dhe besë që nuk e liqen të mirë në matematik. Ok, duhet që të jetë nga 38 deri në 28 kile muskuli, unë e kam 39.9, hajte mos e 20 quhet mirë jam. Por në qëfëse do të kisha 38, unë do kisha minimumin, në qëfëse do kisha 37, do ishte urgjente, që unë duhet ta marrë këtë punë seriosisht, ta marrë këtë punë seriosisht edhe pa e patur aq. Që të konsumoj 1400 kalori, të po mendoj që i pësoj a kilovat, më ishë se thash, po kisha përshaj, a këtu. Dhe qara man, ha, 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 djali bukur ti. Diktu të mua, kemi marrë djetë, kemi marrë djetë, në ka ardhur akoma, po jemi në djetë. I was never the one to write up a song for just anyone. I
I was always the one to find myself lost in all conversations, oh. Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. I was never the one to give up the ghost. No, I was so stuck. I kept on playing my part, wanting to give up cause nothing was changing. But with you it's so clear, and now that you're here I see colors in every spectrum. Cause I finally learned my lesson. Cause you glue all the pieces back together. O, sot, më vjen të uloras të qaj, kam njërë që filmoj këtu edhe kisha filmuar me slow. Edhe kur ju kisha treguar tavën e të gjitha, wa, se i natë që më vjen. Kam bërë gjithë këto video, gjysmore video, dhe ndërkohë nuk mund t'ju tregoj asnjë gjë. Që kështu po i tregoj nga e para shpejt e shpejt. Se keni idenë sa mërzit, apo qa të bëjmë tani? Qa të bëjmë i këtë kamerën e re që ka marrë? Bra një porosit e këgjambo, me erdi posta, se nuk di tani qëfar është filmuar e qëfar jo. Edhe kishë postën falas, më kanë si edhe një durat, dhe kanë dhe faturën 6.000 lekë kushtuan të gjithë e gjërat. Ja ku kam faturën këtu. Kjo është, ja, faturën. Edhe mora këtë për frigoriferin që kushtonte 2000 lek. Është kështu për të mbaj për perime, bez, qëpar të doni ju është si mini sërtar i vogël në frigorifer. Edhe është këtu. Shkone. Edhe mund të hapet. Kështu edhe me mëset të kë frigoriferi. Ani për perime të freskta, për... Fruta, varet për qëfar do e përdor. Tani që do ham dhe shëndetë, me do bëjmë pazar të shëndetë, me është qefta keshë dhe frigoriferin gjurje shile dhe këshu me fruta dhe perime sa më shumë të stines. Porosita edhe këtë për vezët, kjo kushton të 2500 lek. I kam vezët akoma në qese, sepse ajo që kam më pak se 10 copë në banjë, që i mora të friskët e në poliçantë të këmami dhe babi, edhe thash për porosit dhe një këshu që të rrisi për këshu të rafti frigoriferit, është për 12 kokra dhe kushton të 2500 lek. Dhe është kjo, vendosit të frigoriferit. Dhe gjëja më e bukur që mora, që mezi po e prisja, kisha porositur dhe ju kështë a thënë për ambazhor të kështu duja, por nuk kishte më gjëndje dhe atje kushton të 7.000 lekur, se këtu kushton të vetëm 1.500 lek. Êshtë ajo letre e famshme, që është bërë super virale në Pinterest dhe në Instagram. Besoj se e kuptuat përka. Ja të bërë të regoj, se tani unë me ndova, ishte shumë e thjesht. Ja dhe rruci që fle gjumë atë. Êshtë kjo! Vetëm për 1.500 lek e mora, dhe shkoni se e bukur që është. Është bërë shumë e famshme dhe unë e kam pasur gjithmonë të bën një vit e gjithë që kisha qef dhe kam përpuar si kjo. Por ja, e gjitha, është kështu si ambazhur letre, duhet që të vendoset me tel drita dhe këtë e vendose kafa të tek. Sa sukër që është. Ja të tregoj, është letër, të shikoni pak. Ka edhe këtë pjesën e telit që të ri e hapur. Edhe duket sa më e bukur e fryr. Me zi po presë që të vendos. Tani duhet që të marë të vija ideali elektricisti. Që të vendosi. Në që se më pëlqen dhe duket cute, duhet që të vendos dhe tek loma e gjumit. Pesë se dhe duket shumë bukur dhe aty. Poja më bëri dhe një durat. Në që se bëja porositëm i dhe një durat surpriz. Edhe kjo ishte imja. Mendova se ishte për të shtrydhur portokallë ose limon. Por ishte... Për të ndarë vezë, me sa kuptova tani, është kjo. Dhe shkoni sa të bukur e ka këtë zogon kështë. është kështë hiqet kë, edhe vendoset veza dhe nda nga e barda dhe e verda. Në qofë se është për në një funksion tjetër, më shkruani, poshtë e komentet.
Ah, kështu. Më duhet një sikjo nuk kisha për të bërë këtë ndarjen e vezës. Tani do t'ju tregoj edhe çfarë mora tek Leçobajki, kishim mora rroba sportive për palestër, harxova 40.000 lek aty, po nice. Më duheshin. Nis me këtë recipetën që është kastile për palestër, nuk kisha ngjyrë të zezë. Edhe shikoni ka këtë materiali kështu. Kam dhe një palestrecë që mund t'i bëj komplet kostum të dyja, dhe besë se do rinë shumë bukur. E kam marrë masa M, është kastile për aktivitet fizik. Edhe e provova dhe ishte vërtet shumë rehatshme. Ai mora këtë jelekun që është kështu si bluze me mëngë të shkurtra, më pëlqen shumë sepse ka këtë të qarën këtu, edhe duket shumë bukur. Edhe këtë e kam marrë masa L. Dhe më rinjë të shumë shumë mirë, ka material do gjatë të mirë. Ky kushton të 9.000 lek, edhe ky 8.900, dhe më thënë, 9.000 lek ishte edhe ky. Ma të ngjurën roz, si kjo, dhe më pëlqen shumë dhe duket shumë bukur në palestra, pra ndaj mora dhe një tjetër, po këto e ka marrë ngjurën ngjurë bezh, e mora extra large, sepse është bezh dhe nuk dua që të më rish shumë shumë ngu se ti tregon gjithë ato për regullësit që ke. Dhe shikoni sa e bukur që është. Dhe kishte një çmim shumë shumë të mirë. Kushtonte 11 lekë. Cause tonight I can sleep where you sleep. From the cave up the stairs with the keys in the lamp. Then we fall through your door. Po merrem pak me editimin e videos. Edhe pas ka dalë një vlog shumë i bukur. Edhe ta hedhim nesër për ditë lindjen. Gjithashtu po flisja tani edhe me Dorën, edhe po diskutojmë këtë që Dora më ka frymzuar shumë për dietën, kurse Dora më tha që e kisha frymzuar për palestrën, dhe jam shumë e lumtur se Dora është shumë shumë e mirë. Dora sugjeroi që të gjithëve, në qoftë se nuk e ndiqni në YouTube, bëm vlogje. I Qan është ndër vlogeret e mia të preferuara dhe shikoj gjithmonë. Erdhi dhe unë do përgatis pak sup, do e bëjmë me mish të grirë, mirë që ngeli gjysma e mishit që bleva që parë për drekën. Do vidhe i dashur, është pa qef i dëmbë fyti edhe është i blokuar që këshu, kështë njëre areja, do bëjmë një sup shumë të shishme. Ta lë që të zjej për 15 minuta. Të jetë ma ujësër, kaq. As për rrët që nuk del. I bukrire ushit. Gjarë, gjarë. Lëngu është gati dhe do bëjmë pjesën tjetër të supës. Kemi një vezë, kos, limon dhe një lukë të madhe me miell. Do t'i përzijmë të katra dhe do t'a hedhim tek lëngu dhe do e lëmë që të zihet 5 minuta.